Mirë mbrëma të dashur miq, do të flasim sonte për arkitekturë, ose më saktë do të riflasim. Miq tanë të përhershëm të bibliotekës e din se ne ndërkaq kemi folur edhe më parë për arkitekturën në bibliotekë. Kemi folur për arkitekturën e shekullit të 20, kemi folur për autor dhe kryevepra të kategorisë ndërkombëtare. Sot do të flasim për historinë e arkitekturës në Shqipëri, të nxitur nga libri me të njëjtin titull, pra Historia e arkitekturës në Shqipëri, që përfshin një periudhë kohore nga Zanafilla deri në vitin 1912. Libri ka mbritur me bashkautorësi dhe autorët janë Aleksandër Meksi, Apollon Baçe, Emin Riza, Gjera Karaiskaj dhe Piro Thoma. Unë ka ftuar në studio sonte për të folur njërin prej autorëve, Aleksandër Meksin. Zoti Meksi, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mërma dhe juve. Historia e arkitekturës në Shqipëri, në vija të përgjithshme, çfarë nënkupton? Çfarë hapësire kohore ose çfarë kategorie ndërtimesh apo autor ose mungesë autorësh? Ky është ribotim i zgjeruar, i përpunuar, për mos thënë i shkruar nga e para, i maketit me të njëjtë afërsisht me të njëjtin titull të bërë në vitin 1977-78, i cili nuk doli në treg në atë kohë, u shpërnda Ishte i njëjti grup pune dhe në atë kohë? me të njëjtin grup pune. Kjo është arsyeja që u ruajt i njëjti Dhe grup është zhvilluar pune. më tej, sigurisht. Që nga 77-78 deri më sot kanë kaluar 40 vjet. Kështu që është një periudhë mjaft e gjerë, kërkimesh autorësh nga më të ndryshmit shqiptar dhe të huaj, të cilët kanë kontribuar për një njohje më të plotë dhe më të mirë të trashëgimisë arkitekturore në Shqipëri. Atëherë u shkruajtur duke ruajtur në vija të përgjithshme të njëjtën tryez lënde, po themi, dhe se cili nga autorët rishkruajti mbi bazën e rezultateve të sotme, mbi bazën e mendimit shkencor të sotëm, pjesën që kishe shkruajtur para 40 vjetësh. A ka sjell ky ribotim kjo rishfaqje e të njëjtës temë, ndryshime ose rrëzime konceptesh apo thjesht ka zhvillime të mëtejshme ose pasuri informacioni? Ka dhe përfundime krejtë ndryshme nga të më pashme, të themi, kur materialet e shkruetur për një kohë që kishte pak të dhëna. Instituti Monumente është bërë në 65-ën, arkeologjia përgjithsisht merresh me gërmimet arkeologjike, që nga jo kohë thash janë bërë botime të pafundme monografish, artikujsh, nga shqiptarë dhe të huaj, dhe vetvetiu, pra ndryshimet janë thelbësore në trajtesën dhe në dokumentacionin, i cili është bërë shumë më i madh, shumë më i tepërt, në mënyrë që kushdo që është interesuar për të njohur trashëgiminë arkitekturore nga Zanafilla deri në pavarësi të Shqipërisë, të Republikës Shqipërisë, jemi më saktë, se Shqipëria janë dhe të rrojët e tjera, mund të përdori këtë libër, i cili për mendimin tim plotëson dëshirat e shumicës, specialistët pas e do të dërojnë të shkojnë në monografi të shkojnë në artikuj të veçantë, të cilët janë në fund të librit si literatura e përdorur. Është një libër jashtëzakonisht i pasur dhe ne do përpiqemi ta shpjegojmë sipërfaqësisht në fakt, sepse koha në dispozicion nuk është aq e madhe. Le të fillojmë jo mirë fillim me gjenezën, po pothuajse fillesat, le të qëndrojmë pak tek qyteti antik. Është një qytet i ndërtuar mbi bazë të një koncepti, pra që atëre kishte një koncept caktuar zgjidhje i vendit, themi, ose zgjidhje pika ku do të bëj qendra e qytetit apo orientimi i rrugëve. Çfarë mund të thuhet? Përgjithsisht asnjëherë nuk bëhen qytetet në vende të papërshtatshme. Domethënë jashtë rrugëve tradicionale të komunikimit, të mos ketë ujë, nuk bëhen në vende që si kap dielli. Nuk bëhen në vende të çpillzuara që mund të shëmben. Pra ka rregulla të këtij lloji. Qytetet e para kanë qenë fortesa që në kohën e prehistorisë, shumë prej tyre u braktisën në Që do periudhën thotë ishin historike. Maja, në kodra, në Që mund lartësi. të shërbeni dhe si vend strehimi në raste problemesh, luftash, po dhe për studimtarët e një territori në ato kohë. Në kohë të më vona këto filluan të ndërtohen si qytete, atje ku kishte interesat të zhvillimit ekonomik, ku kolonitë helene ishin vendosur, ku më vonë dhe gjatë periudhës romake pati interes për këto qytete, dhe ku gjatë këtyre periudhave bashkëjetuan me ilirët, me sundimtarët ilirë, ato cilës mund të jeton të një qyteti asaj kohë, dhe këto qenë dhe qëndra të shteteve ilirës, si që mund të flasim në rrasim e Shkodrës, të Bylisit, e të tjera. Këto patën, pra më të rëndësishme të tyre, patën dhe jetë më të gjatë, zhvillim më të mathë, edhe kanë dëshmira më të mëdhaja të arkitekturës, për aq kohë sa mbijetuan si qytete, se jo të gjitha, ndodhit historike, i krijuan mundësinë të mbijetojnë
ka pasur periudha shkatërimesh të mëdha, në shkatërime natyrore, luftra, invazione të tjera. Ka dhe rënje tek e fundit qytetesh, siç ka ndodhur edhe për të ngritur qytetet të rinj. Po, ka shumë kategori ndërtimore ose arkitektonike që janë të përfshira në këtë libër, normalisht duhet ishin të përfshira. Ne jemi mësuar të themi në një rafsh të gjerë, pra lexuesish, jo profesionistët, jemi mësuar të flasim për të themi fortesa apo teatro që vijnë nga kora të ndryshme të largëta. Janë disa kategori që janë më pak komune, më pak të njohura nga të gjithë. Dhe mendoj që ja vlen ti përmendim, për shembull shëtitoret ose stoat. Janë vendi ku zhvillohet jeta qytetare gjatë periudhës antike. Çan ngjashmëri ose pikat përbashkëta kanë me shëtitoret e sotme apo nuk është e njëjta? Nuk kanë pyll siç janë idetë e sotme për shëtitore. Janë vend ku njerëzit kontaktojnë me njerëzit, ku arkitektura soditet. Ja pjesë pra, sheshi është pjesë e hapësirës arkitekturore, nuk është i veçantë ndaj godinave, as godina të veçanta nga sheshi. Dhe në to zhvillohet jeta qytetare asaj kohë. Po t'i shojmë aty, marim pojeni në shëtitoria, shkojt të theatri më poshtë, është monumentja gonotetve. Me radhë, nërsa lagjet e banimit janë të organizuar në mënyrë tjetër në jashtë kësaj kjëndret të qytetit ku janë buleteru një të tjetë. Lagjet e banimit, thatë, sepse në fakt, banesa është, sa do që duket një kategori minore, është qëndron në thelb të arkitekturës në gjitha korave, është më studiuara, më trajtuara tek e fundit është më funksionale. Mund të gjykosh mbi banesën, mund të gjykosh për nivelin e zhvillimit shoqëror të një qyteti të vendit. Duhet të qëndrojmë si flet, në çfarë mënyrë flet banesa për organizimin familjar, por edhe për organizimin shoqëror. Si që nga zona fillon. Organizimi shoqëror diktohet nga diferencimi që kanë banesat nga njëra tjetra, të pasurve, të sundimtarve. Pra rënojat e banesave të vjetra flasin edhe për nivel ekonomik të caktuar? Po sigurisht. Në çmënyrë. Të pasurit i kanë me shumë dhoma, kanë me një obor të brendshëm, kanë atrium një obor tjetër jashtë tyre, kanë peristile pra me kolona, kanë mozaik të shtruar. Qytetari i thjeshtë nuk i shtron me mozaik. Me plaka, me tulla, mos ndër me zetë ngjeshën në periudha të varfërisës dhe të zhvillimit të pakër, të shoqërisë, pa të mjeteve të pakta që ka shoqëria për të realizuar strehimin e tyre. Ka kasolle për banesa në prehistori, po ka dhe në kohët më të vona, në kohët të vështira. Çfarë grafiku ka ndjekur banesa që në fillimet e saj, ose po thuaj që në fillimet, si ka ndryshuar forma, mënyra të ndërtuarit? Në fillim kanë qenë fare të thjeshta, ishte një vend strehimi për një familje. Mase sundimtarët, prisit, mund kishin një banesë më të madhe, po banorët e thjesht kishin një kthinçe, dy kthinçe e shumta. Banesa të ndërtuara mbi tokë, nën tokë. Ka pasur edhe nën tokë dhe mbi tokë, dhe specifika e librit është e tillë që nuk merret, po themi, me majat e arkitekturës, me zhvillimet më të mëdha, më të dukshme që flasin vetë kapitele me mozaikra etj., po flitet për mendjen, flitet dhe për ndërtime që janë të thjeshta, por që tregojnë streshëzimin social dhe nivelin e zhvillimit ekonomik të shoqërisë, marrëdhënie të brendshme të saj dhe nivelin e qytetarëve të saj, ose banorëve të saj. Në faqet e librit nuk më kujtohet edhe periudha se për cilën flitet, po herët shumë, bëj fjalë edhe për diferencim gjinor për cilën gjykon banesa. Pra, munden që në rënojat e një banese të veçohen ose të diferencohen hapësirat kushtuar grave ose hapësirat kushtuar... Ka dhe në banesat e shekujve të mesjetës së vonë, ajo që quhet haremlëku, pjesa kur rinë gratë, në banesat e vjetra po prap ka ambientet të cilat kuptohen nga orën ditë që gjehen, që i takojnë, janë të veçuara, po kjo gjithë një në banesat e zhvilluara. Dhe më dha, të familjeve të më dha. Dhe mund të bëhen dalime dhe të këti loj, por që të regojnë për zhvillime shëqërisë. Gërmimet që zhvillohen edhe në Shqipëri vitet e fundit, arin të dalojnë dhe nivelin ekonomik duke studiuar dhe beturina që themi marë 50 vjetë për para, në arkeologi nuk gjukoheshin. Sitet i tërdheu, shifen qarë loj farër, ashbimës, qarë kockash, etere, nga to mund të gjukohet bi nivelin e shëqërisë, bi kushet e përgjisme për filat o klimatike e të tjera. Për shembull, në shekullin e 7-8 thuhet që ka pasur një rënënje dhe klimatike dhe sëmundjet bën që të zhduken, të themi, delet dhe të shtohen dhitë. Dhe derat dhe pulet, po nuk janë
delet dhe lopët që i përdoreshin përpara nga shoqëria e mesjetës së hershme, them shekullit 5-6. Kto bëhen duke kërkuar. E njëjta gjë mund të gjykohet me copat enve fragmentet e keramikës, mund të gjykohet për marrëdhëniet kur janë të importuara keramikat. Për shembull, një rast po bie unë, janë bërë gërmime të fundit në manastirin e Mesopotamit në Sarand, ku ka gjatë periudhës së anxhuinëve që kanë marrëdhënie krushqira dhe sundimin në territorin e Butrintit dhe të Epirit deri në art fundi shekullit 13, gjehen keramika të importuara nga Puglia, pra ku ana tjetër ku janë këta sundimtar. Pasi ikin këta vinë venecianët dhe në shekullin e 15-16, ato pak keramika që gjehen në këtë manastir tashmë në kone sundim pushtimi dhe sundimi turk, janë nga Italia e Veriut. Dhe këto dallohen krahasimisht me keramikat e vendit apo jo? Ka specifikat e vetë. Po flasim të vendit, si dhe sot dhe dje ti vetë blen jashtë atë që mund të përdorësh, e merr nga jashtë atë që mund të përdorësh. S'ka makinë shqiptare, po me makinat që përdoren në Shqipëri mund të gjykosh për Shqipërinë. Për një gjykim të përgjithshëm. Sigurisht që të tilla materiale prodhohen dhe në Shqipëri ka materiale të hekurta që prodhohen tu fura, tulla, keramik, tjegull e tjera tjera, si që mund të ketë dhe raste të më të sofistikuarat, ato që kanë më pak treg nuk prodhohen në vënd. Edhe për të gjykohet, në më thënë, kur ke një numër shumë të vogël, kuptohet që niveli i shoqërisë është vetë deri atje sa mund të marri vetëm kaq pak nga importi. Do të afrohemi pak në kohë, por do të vazhdojmë të qëndrojmë edhe pak tek banesa. Tek ajo banesë që ne zakonisht i quajmë banesa qytetare dhe banesa fshatare, këto janë dy kategori të mëdha në të cilat ne ndajmë. Kanë specifika banesat në Shqipëri, nga krahina në krahinë. Çfarë i përcakton specifikat, dallimet? Pse janë të ndryshueshme nga njëra tjetra? Po gjatë në Shqipërinë mesjetare ka pasur edhe një themi, diversitet ndryshim të madh nga krajina në krajinë, nga nën krajinat, nga pelgjet, po themi, mungonin urat shumë e tjera tjera, dhe ka kjo gjykohet në veshjet, në zakonet, në artin, në dialektet, në letërsinë e mbajtur mendë, në rapsodit, po themi, në këngët popullore, në tregimet popullore, dhe s'ka si të mos pasqyrohet ky mentalitet, pra i dallushëm nga një zonë tjetër dhe në mënyrën e vet. Po nuk është se nuk dallon studiusi që këto shtëpi janë të Shqipërisë. Për shembull, po marrim një fenomen siç është kulla. Kulla është një shtëpi e për të mbrojtur. Ka qenë që në kohët e para dhe brenda forteseve ka pasur që në donxhone kulla, ku sundimtari rrinte i ruajtur në raste revoltash të qytetarëve, të banorëve të fortesës. Ka kulla pra për sundimtarët edhe në territore të hapura, ka kulla në manastiret ku ruhen në raste kur sulmohet edhe tjera. Ashtu si ka dhe konaket e hapura. Fenomeni kullës në Shqipëri në kohët e 18-19, bëhet një fenomen masiv i rezistencës të shqiptarve, por dhe i trazirave të brëndshme, mund edhe mentaliteti shqiptar do partu këti tem dhe unë, dhe merë forma shumë e shumë të zhvilluara. Me i të dalon që janë të shqiptarve, dhe unë për ju bie një rast, që unë nuk jam marë, shumë me kullat e manasive jam marë. Po, nuk është pusha juaj me gjitha të... Një rast që në bënd të përshtypje, kishim disa libra që ishin shtëpia të Arbanasit, që është një fshat në Bulgari. Shtëpia të Arbanasit, kur i shef, nuk janë si të Bulgaris, po nuk janë si të Shqipëris, pra është një shartim të themi, po nuk janë si banesa e zakonshme bulgare. Sigurisht, jo vetëm kotë komunizit, po dhe tashti, njerëzit do t'i bëjnë të gjitha dhe kuajt janë shqiptarë, kuajt janë bulgarë, gomarish bulgarë, veçmë dhe tjera, tjera, tjera. Dhe nuk pranohesh asë njerë që kishte një lidhje me Shqipërinë, kjo fshat Arbanas, ku veshje të regonë që diçka të veçantë, janë 4 fshate, të cilet janë banuar rreth 1520 nga shqiptarë që kanë shkuar me një ferman, egziston kjo ferman me emrat Gjin, Leka, Gjon, Nike dhe tjera, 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 që të regonë që këta janë shqiptarë. Mentaliteti tyre pak më i ndryshëm se të tjerët, ka bërë që shtëpia të jetë pak më e ndryshme se atyre, edhe pse ka një traditë që duke sikur edhe sot po të shohësh, kur bëjnë shtëpiat njerëzit, masi e ka bërë arkitekti me mendjen e tij se është Berati arkitekti, ti vjen nga Durrësi dhe i fut një të ndryshuar si e mësuar ti ta ke shtëpinë. Çfarë elementesh konkretisht çuan shqiptarët atje?
mënyrën e tyre të jetuarit, me më pak pengjere, në fillim, pasaj filluan të zmadhoshin, se ne ruajmë prej tyre, shpiti janë të shekullit 17, nëse janë të 17, se mund t'jenë 18-19, shpia nuk qëndron, shpia të e kohës e pushtimit turk, po themi, nuk janë shekullit, po themi, nga 15-a, deri në 19-19, 20-an, nuk janë shtëpime materialet të tila të qëndrushme, që ti rezistojnë shumë shekullit. Ka me 10-ra shtëpi që pjesa e poshme është qartë, që ka nga faza më të hershme, ndërtimi me gur, me pengjere fare të vogla, përdoren për kato e tjerë, kurse pjesa sipër, si marrin beratit, janë mas një djegje, mas një tërmeti, mas një shumë, bëhen si mas stilit të kohës. Edhe atje si të ashtu në nështruan ati stilit, sepse ustalartë, por kanë veçanti, unë këtë e prua si një shëmbull këshu ekstrem, për të treguar që të studiosh për arkitekturën shqiptare, duhet të dilet një brez tjetër mbas nesh, as besoj se ne autorët do kenë kohë të merren me këtë punë, që një vështrim më të gjerë të monumenteve, të dukurive arkitektonike, në të gjitha trojet ku historikisht kanë botuar shqiptarët dhe të parët e tyre. Dhe ku kanë lëvizur ata, sigurisht. Ndërsa, lexoja kapitull të ndryshëm për banesat në librin Historia e Arkitekturës në Shqipëri, një moment më erdhi në mendje Gaudia, Casa Batlló, e cila është ndërtuar në Spanjë dhe është shtëpia e një tregtari të famshëm Stofrash. Ai kërkonte që të bënte shtëpinë më të dallueshme midis të tjerave dhe zgjodhi Gaudin. Zgjidhi ideale sepse kjo shtëpi u përfshin në historinë e arkitekturës botërore. Në këtë aspekt, a kishin shqiptarët pretendime të tilla, a bënin porosi, a kishin tregtar të famshëm më afër kohës tonë sigurisht, që ka shtëpi, marrin beratën së Gjirokastrës, Shkodrën, tre pikat ku ka shtëpi që dallojnë së tepërt për nga madhësia, për nga trajtimi arkitektonik, për pasuria e dekoracionit. Kush i ndërtonte shtëpinë? Ndërtonin të pasurit. Po, po kush ishin arkitektët apo ndërtuesit? Ne zakonisht themi mjeshtri popullor dhe nuk gabohemi. Shqiptarët bëhet fjalë për autor gjatë mesi. Në këtë rast, autor konkret me emra që kanë mbetur. Por dim që ka pasur dhe arkitekt. Për shembull, Mimar, që turqish arkitekt, Mimar Kasemi, arkitekt Kasemi në Berat. Dihet ky fakt. Sinani. Gjithashtu shqiptar. Apo nuk ishte shqiptar? Si jam i sigurt. Po them ata që janë të sigurt. Sa dhe Fjar Mehmeti, nga Biçakçinë e Elbasanit. Ata kanë ndërtuar, se ekziston sot, Xhamin e Agajt, një vazhdues të tyre. Po këta ndërtonin objekte kulti ose objekte të rëndësishme, apo dhe banesa? Po, sa dhe Fjar Mehmeti, Mehmet Aga Biçakçiu, kanë ndërtuar Xhamin Blu në 1605. Ekzistonin shqiptarët, punonin edhe në atelje. Kanë qenë një nga zanatet mesjetare të shqiptarëve përveç mercenarizmit dhe blegtorisë, ishte edhe ndërtuesit. Ka zona të tëra që ngadalin ndërtuesit, nga lungjëria dhe rëza në Gjirokastër, nga Golloborda, nga zonat e Dibrës, nga Opari, po përmend disa prej tyre, ku dihet që ndërtuesit janë prej andej, për shembull në Shkodër, kur thonë që kanë marrë sa... Ishtë tradit ndërtimi, pra, sepse edhe në kohë tona kanë mblitur këto... Kur thotë Shkodrani, dhe më para 100 vjetësh, që kam ustadharët brënda, kam shtit Dibrani në mrena. Pra, ustadharët jenë nga zonat të caktuarat të cilët në bjetonin, jetonin, ushtronin këtë profesion, gëdhënën e gurit, gëdhënën e drurit, dhe prej tyre ishin dhe këta mjeshtra popullor që mund të kishin parë andej kur punonin, se zakonisht punohet me sezone. Sillin modele arkitektonike. Sillin modele, edhe modelet përshtateshin për rrethanat e jetesë. Edhe për terrenin edhe për ne kemi nivelin ekonomik. Unë kam punuar po kohët e fundit arkeologjia ka vazhduar gërmimet në një fshat Rënoi. Të braktisur diku nga shekulli 17 po themi, në Kamenic mbi Delvin. Është një vend mjaft interesant nëse do të kryeshin punime gërmimi, pastrime, në po them restaurime po konsolidime. Aty mund të jetë mbi 100 e ca shtëpi. Dhe që dallohet dhe ky shtresëzim, që thanë, shtëpi fare të varfra, ka shtëpi që kanë dhe mulli vaj brenda, ka dhe kulla. Të mëdha që janë aty që ishin sundimtar. Po një karakteristikë është në shumicën dërmuese të shtëpive, nuk kanë dritare, sepse katundarët i banonin aty. Në shtëpi vin kur erret. Nuk i duhet dritarja. Ty mi del nga tavani, nuk nga çatia pa tavan. Në shekullin 17 nuk kishin shtëpi dritare. Kanë qenë nga 14-ta. Është një fshat. Kulla e ka dritare, kulla është më e zhvilluar, kulla bile tash rezulton që ka qenë më e madhe se ajo që kanë parë unë atëherë sepse ka vazhdim e anësh, ka kisha të zakonshme, ka kisha të zhvilluara. Pra,
ky shtresëzim është më së qartë, po ka dhe sende që janë të traditës. S'mund të kishte pengjere të mëdha, në atë kokë ti nuk vjen dot xhamin. Me zhvillimin ekonomik u shtua numri dhe bën kemi rastin e Beratit të Gjirokastrës, që numri dritareve shumë shumë më atë Elbasani, Shkodra. A mund të flasim për specifika arkitektonike tipike shqiptare tek banesa apo gjithmonë janë modele të ardhurë? Ka shqiptarë se shqiptare është ajo që shqiptarët ndërtojnë vetë për shqiptarin. Edhe sot po bëjmë me shkollë të bërë në Itali, po ndërtojmë si kush i shef në rrugë kur ecën, e di që është në Shqipëri, nuk është në Itali. Kaq mjafton për ta kuptuar domun me një shpjegim të thjeshtë. Domun shqiptari ndërton për shqiptarin. Sigurisht që mund të gjehen raste në të cilat ka një arkitekturë që pasqyron modele të tjera. Dhe këto janë në fazat më të zhvilluara, themi në rastin e Korçës, i cili si qytet zhvillohet së tepër në shekullin 19, rindërtohen shtëpitë e vjetra dhe ka ndërtesa të cilat bëhen me projekte dhe me arkitekt. Dihet. Ka një monografi Shiro Thomos të ribotuar, pra të ristudiuar, me të dhëna dokumentare dhe të dhëna të arkitekturës më të mëdhaja, ku mund të gjykohet në këtë rast. Ka shtëpi që kanë data në Gjirokastër të tjera, që janë dhe sot monumentale, dhe me thënë, shtëpi e katëve, skëndulve të tjera, të që janë originale. Kapitulli ose kapitujt mbi obidhe dhe kultit janë mirëfilli puna juaj në këtë libër. Le të fillojmë që nga e para, nga fillimet, pra nga obidhe dhe kultit që ishin këtu, që filluan të ndërtoheshin së pari në Shqipëri, dhe pastaj ardhjen e objekteve e faltoreve myslimane, si u ndërtuan mbi projekte dhe kishave. Kishat fillojnë të ndërtohen në Shqipëri me lejimin e krishterimit, domun fillim të shekullit të 4-të. Sigurisht që ka pasur ato zgjen, u ka të dhënë deri më sot. Objekte në të cilat kanë shërbyer, pra shtëpi të transformuara në godin kulti, në mënyrë të fshehtë, sepse për shembull, ndër të parat që përmendet për krishterimin është Cezari, peshkop i Durrësit në viteve 60, që është një nga pasuesit direkt aty 70 72 pasuesi direkt të Jezu Krisit. Si ky është titi që shkon në pjesën veriore të Shqipërisë në Prevalitan, ka të tjerë peshkop asti në Shqimin, të cilët martirizohen një pjesë e këtyre, pikërisht sepse qenë feja krishtane e qenë ndaluar. Ta kanë përdorur objekte. Një dëshmi që kemi ne, që kemi thënë që shtëpi e kthyer në kishë, është ky mozaiku në Tiranë. Qartë që është një shtëpi brenda një kuartieri banesash, pak gjë ka mbetur nga ajo. Po kuptohet, që është kthyer më vonë si kishë, megjithëse është shumë e rënuar. Dhe pastaj si avancuan me kalimin e kohës? U morën modele. Kishat që u ndërtuan me fillesë të tilla. Kishte modele dhe u ndërtuan të tilla. Kështu siç ka modele edhe për pikturën, për mozaikët. Dhe sa më afër ti jesh modeleve, po themi që ndërtohen në qendra të rëndësishme, aq më zhvilluar je ti. Ne nuk ishim dhe aq afër modeleve, apo jo, të pak në aspektin e përmasave? Kemi qënë. Marim Durrësin apo Bylisin, tregojnë që mund t'jenë stadet më të mëdhaje të në zhvillimi, krahasime të tjerët, gjatë historisë të vendit tonë. Në Bylis ka 5-6 basilika të mëdhaje, të tëra me skulptur, të tëra me mozaike, apo në Durrës, për fatin tonë të keqë, në basë 90-s e zhdukëm, duke ndërtuar në bizonë arkeologike, ka vetëm gjurmë që janë skulpturat, në i mozaik tek tuk, kapitele, kolona, që të regojnë nivelin e lartë të zhvillimit të qytetit dhe sheshi që bia të mbrapa theatrit më një, Aleksandar Mojsiu, Palatit Kulturës, i quhet në Durrës. Këto objektet e kultit, qoftë krishterë, qoftë musliman më pas, a kishin një vëmendje të shtuar, a investoi më shumë edhe në pikpamjen arkitektonike apo dhe financiare, krahasimisht me të gjitha? Sigurisht, jo në të tëra, ka ndërtime të thjeshta dhe ka ndërtime që shquhen për nga realizimi, duke kërkësuar gjithnjë me kohën. Ka ndërtime të themi, në Berat mund të ketë shumë kisha, po ka ndërtime si që është e rënuar për gjysëm Shën Mëri Vllaherna, Shën Triada apo Shën Mihilli, janë kjo të fundit ndërtuar në kota muzakeve, të cilat janë bërë, kuptohet, nga feudal që kanë vënë mjete jo të pakta në dispozicion, sepse nuk dallohen nga monumentet e të njëjtës kohë.
kisha në manastirin Apollonis, në Lëbov të Kryqit, në Mesopotam, kisha një manastir që varësh direkt nga Patrikana e Konstantinopolis. Pra gjithmonë dikush i vinte, pra një individ i vinte në dispozicion mjetet financiare. Ashtu si ka gjami të cilat lidhen dhe me emrin e dhuruesit, e personet që ka investuar financiarisht. Gjami e Mirahorit. Mirahorit që djali një prifti, i cili arriti gradën më të lartë, të tretën gradë, që ishte komandanti i stallave, që është pra i kalorësisë, që vinte mas vezirit maf dhe padishaut. Në ushtrin, turke? I treti në klasifikimi. Dhe kur erdi, bëri vakëf tokat të tëra, preska e kompani, gjithë shatët e ndi, dhe ndërton gjamin e Ilias Mirahorit, që gjamia më e madhe e ndërtuar. Kjo është më e madhe, jo një ndërtë parat, apo jo? Kjo gjamia e Mirahorit? Është 1495, 94-95, 96-ës. Dhe është nga më të mëdhajat dhe shërben si model, është model i fundit të një periudhe në Stamboll dhe shërben si model për xhami të tjera që ndërtohen më vonë në Shqipëri. Ashtu siç ka xhami e Muradije, si mund të bërë me një plan nga Sinani, kur ka ardhur Sulejmani në Vlorë, ka ardhur 1537, kjo është bërë 42-shin kam gjasa. Ashtu siç ka një xhami të madhe në xhamia e Mehmet Pash, Bushatit në Shkodër. Shkodër, e cila riprodhon modele të vjetra të shekullit 15-16 të Stambollit. Për të treguar madhësinë, pra rikthen një stil klasik. Riprodhon modele të vjetra, seç më sjell pak në kohën tonë. Çdo thotë të riprodhosh modele të vjetra, është vlerë? Pse riprodhohen modelet e vjetra? Ai po të treguar se gjamia që po ndërtohet tani në Tiranë është modeli i vjetër. Këtë s'po ndërton Shqipëria. Po ndërtohet këtu, jemi ne që e kemi planuar si projekt. Ndërkohë që po hodhe parat, po mësojmë se kalojmë nga arkitektura në politikë, po hodhe parat, ne dhe djegim Shqipërinë. Lëmë kaq, kështu që hodhen parat edhe bëhet. U refuzua një projekt i bërë nga Hadidi që Qishë jashtë zakonisht bashkohor. Edhe tjetri, me gjitha të, kalem të koha po, e rasti i gjamis të Shkodrës, dhe është rriste vlerën e madhështisë. Ti duke marrë një model klasik me një oborë të ndërtuar pak ndryshe, por që është kryer në një nivel të lartë ndërtimi. Ka rënë vetëm minarja, ishte një zonë që përmbytet, minare nga një tërmet, dhe ruhet në gjendje mjaft të mirë. Ashtu si xhamia Mirahorit, xhamia Ahmet Bey Zgurliut, nga familja Skuraj, në 1553-54 në Berat, ai ndërtoi, zakonisht ndërtonin për Mirahori, ndërtoi xhamin, ka tyrben, ka një shkollë fillestare, një streh për të varfër, një fontan, një banjë të tjera të pra qyteti. Siç u bë kjo xhamia e vjetër e Tiranës nga Sulejman Pasha. Dhe rreth tyre pasaj fillon të merrte zhvillimin më të madh qyteti me sheshin e me tjera të tjera. Çfarë mund të themi për një lloj rivaliteti, po e quaj kështu midis kishës dhe xhamis, ose mbi faktin që kishte shumë kufizime. Kishte kufizime. Nuk lejoheshin ndërtime të reja. Të binin në syn, jo të reja, po djesh marifeti. Përgjithsisht ka pasur rënoja kisha, mund t'jen mira rënoja. Ka pasur dhe edhe kisha që unë shtëndruan në xhami, apo jo? Minimum. Një minimum. Jemi të sigurt. Në Kruje, në Shkodër, në Kalat Shkodrës, në Durrës. Xhamia në brenda qytetin e vjetër të Durrësit është ndërtuar më njëherë sa është prishur, sa është pushtuar në 1501-shin. Durrësi ka emrin xhamia fetie pra e pushtuesit dhe është Bajazidi i dytë është përdorur një bazilik bizantine dhe pjesë të mureve të saj janë përfshirë në këtë ndërtesë, ashtu siç është deformuar forma, e njëjtë është dhe e Shkodrës. Është ndryshuar pjesa e altarit, aty është dëmtuar, është shtuar minarja. Përfituroj që gjatë kohës së pushtimit turk, në pikpamjen arkitektonike, xhamit kanë marrë hov, dhe kundër ta ka ndodhur me objektet e kultit të krishterë, apo jo? Janë ndërtuar për shumë rrethana specifike, në zonat të thella të shekullit 16, më e vjetër që njihet nga pikturat, më në bikun e Leshnicë të poshtme, 1526. Do thotë që nuk ekziston më që kjo njihet nga pikturat apo? Jo, ka, sepse ka datën. Godinën nuk kemi nëse s'ka mbishkrim të plot, ne jemi të sigurt për mbishkrimin i cili zakonisht është bërë kur piktorët. Po shpesh herë mbishkrimi thotë u rindërtua, duke qenë edhe që s'është rindërtuar, mund të jetë zmadhuar etj. Japin detaje. Për fat mirë janë botuar, jo në nivelin e Durrës, po janë botuar.
këto mbishkrime, në Valç, në Shelcën, ku ka pikturuar Onufri, një rast rindërtimi e kishe Beratit, ku Nikolaj Onufrit pikturon, dhe piktura ka një diferencë nga ndërtimet e zakonshme mund t'i bënin dhe njeshtrat e vendas. Njeshtrat gjithmonë në aspekt në ndërtimit. Po kur bëjt fjallë për vizatimet, pikturat, afreskët, ishim prapë shqiptar. Piktura do t'ishin atelier lëvise. Sepse ishin zanaçin, kishin një manual pikture. Dhe vinin nga? Shëtisin, mund t'jen dhe shqiptar. Sepse për shumë, ka që punojnë në zonën e Korçës, ka që punojnë në zonën e Gjirokastës, ka që punojnë në zonën e Berat Elbasanit, janë të identifikuar, se janë në shumicën e tyre, ishe zakoni që liesh dhe mbishkrimi, gjatë mesjetës vonë, edhe janë të identifikuar. Edhe këto atelje kishin modele, si duheshin bërë, që kishte kufizime për portretin, dhe dhe rritë për sëritesh. Jo, portretin në shkuptim në vizatimet? Pas Bizantine. Fytyra e të zëmë Shëngjergjit, skema e Shëngjergjit do ishte kishin kartone që si duhet bërë dhe kështu e ribënin. I kish shtres gëlqere e para, vizatoshin konturat, pasaj kjo dilte në shtresën e dytë dhe bësh mbushja si mas kartonit. Mjeshtri isha i që bënd e linjat kryesore, në dzënsit e ti që në ato që bënin të tërën, po këto ishin atelje që lëviznin, pra dhe dijen, sepse dijen që kanë marë mbarë në periut të ngusht kohë, një krahin. Ishe shumë vëmëndje, thamë, jepi shumë vëmëndje objekteve të kultit, por a zbukurojshin shpit, qofte në një krasim këshu, jo të një lojtë? Sigurisht, si mas nivellit të jetesës, shtëpit zbukurojshin. Ata që kanë bërë tavanin, 1770-ën të teqes të helvetive në Beratë, kanë bërë dhe tavane shtëpishë në Beratë, në atë periudhë, me të gëdhëndje dhe të pikturuara, e tim ka qenë dhe tavani që nuk është më i kishës të Shënkollit të Perëndis, të Perëndis, në mjetë Beratit dhe Kuqovës. Kisha shumë e vjetër, ka pasur një rindërtim të qatisë të tavanit në atë kohë, dhe ata mjesta që kanë punuar ke gjamia, kanë punuar aty. Mën ka raste kishës ku punohet me nëj, themi, elementa teknikë që gjindet ke gjamit. Në qofse në filim gjamit kishin harkun e mpret, fund lundrë që quhet, me kalimin e kohës duke njësuar, duke marë trajta komtare, shqiptare, arkitektura e gjamive, përdoret harku i rumullakët që përdoret si në kishat, si në shtëpijat, si në gjamit, dhe janë pota ustalar që përdonin dhe atje dhe aty. Sigurisht, specifikat janë nga forma, nga mënyra e funksionimit, nga tipologia bazë e faltores, pra e ndryshme kishat e gjamia dhe banesa, por elementet të strukturës, të mënyra punimit gurë e tjera, janë të njëta sepse janë po të njëtit të njërës që meren me atë punë. Kategorit të tjera të shumë ta ndërtimore paraqite në librin Historia e Arkitekturës në Shqipëri. Nuk është bërë përjashtim për gjithësish në një kategori. Por më pëlqen të qëndrojmë pak tek pazaret. Është një kategori ndërtimesh, vonë e shfaqur, por që ka një moment lindje, po dhe një moment rënjeje. Le të flasim pak për këto dy skaje. Pse një pazar bëhet i domosdoshëm në një moment caktuar dhe bie më pas? Asnjëherë s'bie, ndron formën. Pazaret kanë qenë, siç kemi pazarin e Krujës këtu, që është më i vjetër, mund mbaj mend pazarin e Tiranës, pazarin e vjetër të Tiranës, sepse ku shkonim në shkollë, kalonim atje, derisa u prish në 57-ën, 58-ën. Ka mbetur deri vonë një pjesë, apo jo, me ndërtimet me ato përballë nëntë katësheve, kanë qenë deri vonë? Një kraj rrugës që duhesh ruajtur. Po që nuk ruajt. Tre rruga, i sugjerur atyre që meshe me këtë punë atë kopës. Të interesoj. Po nuk, pazari ishte këndej, kishte hyesh atë kusht pia librari Flora, ishte në Remtarët, pasaj kalohesh, ishte me familje, bunecet të tjerë, pasaj kalohesh të kada i fqinë, katroshe të tjerë. Si për dyqanet ishen poshtë? Jo, shpite të tyre dyqanet poshtë atyre. Po ne kalonim dhe shikonim të tëra që bësh, kështë restorante, mejhane dhe tjera, ku bësh kadaifi, ku bësh qeleshet, salakat dhe tjera. Që unë imbaj mën të kohë, sepse ishin të mëhalave tona, më kam bënuar aty afër Selvis. Pra, ishte një pazar për atë mënyrë që uzmadhua, mënyrë e re trektie, e prishi, se prishin dhe tradit e këtyre produkteve që prodhoheshin atë dhe të shiteshin atë dyqane. Kemi një dyqan të Korçës të një stadi më të avancuar
organizimit të dyqane, po dyqane si ai kruje sot, ka në Gjakovë, në qytet, në Pejën, në qytetet e tjera, po që mbahet më në përmadhësinë e tij, është dyqan, pazari i vjetër i Shkodrës, unë e kam arritur. Bezistani. Bezistani një godin, ka fotografi që tërë pjesa nga lumi bun, nga doganat e ura, të rëzë, rëzë malit të, të kalasë. Kjo ishte i madhë në pikpamjen e përmasave, apo? Të shtrirje sti, që ende vëndi ku prodhosh dhe shitesh e madhë. Në pikpamje, Bezistani që një nga objektet. A kisha specifika midis pazareve të ndryshme, të themi, a ishte i ndryshëm pazari i Krujës nga i Korçës, i Shkodrës nga i Gjirokastrës? Të ndryshme janë. I Krujës është bërë, ishte më i vjetër, dhe në strukturën e dyqaneve, Gjirokastrës, kjo që është sot, është i rindërtuar, i transformuar në kotë vona. Më i vjetër do thotë, i ndërtuar dhe me materiale druri, apo nuk ka lidhje, jo, nuk e përsakton kjo vetërsim. Kjo që shohim sot është, që u 19-të themi në. Në Kruj. Po kështu është dhe në, jo, në Gjirokastër, në Korçë është pak më ndryshë organizuar me hanën e gjitha një vend ku bëhesh tërë pazari. Edhe pak kanë specifika të tyre. Sigurisht sot edhe terreni ndoshta i përcakton të ndryshimet. Sot është pak e vështirë që të mbijetojnë. Dhe gjetur një mënyrë që të funksionojnë. Pra funksione kulturore apo tregtare që t'u jepen. Sepse janë është një trashëgimi që duhet mbajtur. Kjo vlen për të gjithën, sipas nuk u bë, këto monumente nuk janë që të bëjmë ne librin dhe të marrim rrogën. Po kanë një ne marrim rrogën që këto të mbeten, të studiohen, të mbeten. Është inversi i problemit. Ju thatë që libri botimi i parë është shumë i vjetër, është në vitin 70. 78. U bën një form maketi. Që do thotë që edhe pse quhesh i sqem të Zotit, mënë ata që jepnim parat, që të bënim liber. Në atë kohë? Të tërë 10, po themi, 15 vjetë punë, edhe quajtë të rinjë. Ishin relativisht të rinjë. Pra 15 vjetë punë, po dhe për librin, kishte, dhe botimi 77 kështë një punë para përgatitore, pa dyshim. Dhe të mendosh ishin atë kohë drita një, studimet janë thelluar, pra bëjtë fjellë për një proces shumë të gjatë pune. Unë të doja që të shpjegonit në një farë mënyre procesin kërkimar dhe studius, duke u nisur nga duke të thyer përvojën tuaj, po duke nënkuptuar dhe përvojën e të tjerëve autor. Ne kemi punuar fillimisht, unë, Piro dhe Emini, kemi hyrë në të njëjtën kohë në punë. Ata vinin nga bankët e shkollës, o vjen nga hidrocentrali i Shkopetit. Në sektorin e restaurimit të grupit kulturës materiale të Institutit të Histori Gjuhësisë të Universitetit Shoqëror të Tiranës. Kishin shumë gjatë strukturat. Do me thënë, kishin një kryetar të grupit kulturës materiali Ganis Rëzimirin, kishin një drejtor të Institutit Histori Gjuhësisë Andri Kleshtovarin dhe kishim një rektor, Karaman Yllin. Sigurisht që u quetëm si jemi të rinjë, por kishim mbështetjen e të tëra këtyre strukturave. Mund të të njerë, jo po sa ju digjone, tjera, tjera. Kur bëhesh një listë monumente, është fjala jonë që vendimtare. Dhe kur duhesh të restauronim, fjala jonë që vendimtare. Jo se s'ka ndërhyrë politika, po lejoheshim të flisnim, dhe nuk na thosh ulur ti mos fol se i dim ne këto punë. Un kam qenë kryeminist dhe restaurator, por nuk kam ndërhyrë në çështjet e restaurimit kur qesh kryeminist, sepse kisha një institut që merresh me atë punë. Pra, kush duhet shpallur monumenti ishim ne që vendosim, nuk vendoste qeveria. Mund të jepte urdhra si në rastin e kishave të reduktohesh lista, po ishim po prap ne që u morëm me atë punë. Edhe duke na thënë që jeni pre me që nëse munduam të shpëtonim sa më shumë monumente, pre e ideologjisë borgjeze, fetare, do të thënë. Po, kishim një shans që drejtori njite më lartë dhe nuk prekej ai, prekej që mas ne që qem në komision dhe që bënim amallëkun. Ashtu siç pati edhe shumë intelektual që ndihmuan për të shpëtuar sa më shumë, ashtu siç pati edhe nga ato që u prishën. Kur ne kishim në listë dhe kishim njoftuar pushtetin vendor, do të thënë komitetet ekzekutive, që ky monument do jetë në listë, pandej mos e prekni. Flasim dy ndërtime që gjuna që u prishin. Po, ju më falët për pjesën, për përzgjedhjen, do themi, të monumenteve, por unë jam kur e shajtë përzgjedhjen në lidhje me punën kërkimore në për arkiva, do themi. Puna kërkimore për arkitekturën kryet në teren në radhë të parë. Në arkiva punohet për të mësuar gjëra që lidhen me historinë e tyre, a ka dokumentacion për ndërtime të caktuara, a përmend ndonjë autor i kohës për katë se këto monumente? A ka? Ka.
për shembull, në Stamboll, Ankara është një zyre vakfeve që quhet, ku normalisht duhet të ruhen të gjitha lejet e ndërtimit për xhamit dhe kishat të dhëna në atë kohë. Ka pasur një arkitekt, dhe ne kemi dëshmi për Shkodër, për Berat, për Gjirokastër, 4-5 vënde, Elbasan, që përmëndet mi Maragaj, e përmëndet Vlea Qelevija, pra je peshin leje, ashtu si që ka arkivi i statuti i Shkodrës, regula për ndërtesat, distancat, a si hapën dritaret, si rrugicat si janë, a lejohet hedhësh plerat, si që i dhe nësotet, të tjera, njërat të këti lojë. Dhe atë ko pra ka pasur regula të tjera. Këto... Jene duke folur për periudhën e pushtimit turk, apo ja? Edhe statuti i Shkodrës është pak më përpara. Dhe unë ka pasur edhe më përpara, do të thënë. Nuk është se ndërtoheshin në qejf këto gjëra. Sigurisht në një fshat ndërtoheshin. Po në kohën e Turqisë ruhen, jemi të sigurt që ruhen. Në kohën bizantine kemi të dhëna të këtij lloji. Për shembull, një kishë në Tudar të Oparit, afër Lekasit, ka qenë komunë përpara, si se di se kush e ka. Dihet që ka ndërtuar Ana, rreth 1400-1405, Ana, vajza e gjinë Zenevisit apo Zenebishit, sundimtarë Gjirokastrës, martuar me një nga muzakat, Andrea Muzaka. A gjë muzakën e tretë. Dhe që janë barosët e pradijet dhe të shkruara. Ashtu si që dihet që kisha manastirit Mesopotamit, manastirit Mesopotamit, vare direkt nga kali, letra në arkiva dhe janë botuar, aqë sa kanë betur nga këto arkiva, të Turqisë kanë betur më shumë, kjo është, që flitet për të mbrojtje për probleme që ka ky manastir me peshkopatat e zonës. Pastaj janë botimet shkencore, i lidhen me studiuese, ustarë, ustarë të huaj, e tjera tjera. Ustari mi vjetër, shkruan masivisht se ka vetë tjerë për parë, që reako Ankones e tjerë, është Evlea Qelebio. Që shumë i famë, shumë i përmëndër. Sigurisht mund të ketë egzagerimet e tjera, po ka të dhëna me mjaftë, mjaftë interes. Fletë për dyqane, fletë për hane, fletë për hamame, fletë për shkolla, fletë për xhamia, për pazare, të cilat tregojnë pra mënyrën e zhvillimit të qytetit. Zëmiksin e jemi në afër fundit të emisionit dhe unë duha të bëj një pyetje që në pamjet parë duket sikur nuk ka lidhje me arkitekturën ose nuk ka lidhje me librin, por është gjithsesi lidhje. E kam fjalën për në aspektin gjyqësor, e kam fjalën për termat. Arkitektura ka termat e saj, shumë specifik, dhe mendoj që një pjesë e tyre nuk janë të përshtatura mirë ose nuk janë fare në Shqip. Çfarë keni bërë juve ose çfarë duhet të bërë? Pak mund të kemi bërë, është bërë atëherë dikur një fjalori arkitekturës, janë vënë terma të reja, por ne përgjithsisht jemi përmbajtur terminologjisë të zakonshme. Që është terminologjia juaj, në fakt rrethëve tuaja. Po kemi vënë në fund të librit, un kam vënë këtë libër i kisha timin monografin dhe për të xhamive këtë ribotimin. Një terminologji të shpjeguar, meqense janë fjalë të huaja për të treguar se ç'është. Se hamami quhet banjë, që prapse shqip. Po hamam, dhe është një specifik e caktuar, që janë banjat turka, po themi xhami, mezgjid. Mezgjid e xhamit e vogla? Të tëra pra kam... Më kujtojnë nga një bisede vjetë që kemi bërë për xhamit bashk. Për libin e parë. Zëmik, si faleminderit që ishte në bibliotekë. Faleminderit juve. Të dashur miq, kjo ishte biblioteka për sot. Folëm për historinë e arkitekturës në Shqipëri me Aleksandër Meksin. Unë ju falenderoj të gjithve që na ndoqët dhe ju këtë takimin pasardhës deri atëherë. Mirupafshim.